Kryetari Komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, konfirmon se autoritetet sërbe kanë mbyllur kufiri në tabanoc dhe nuk lejojnë hyrjen e personave të zhvendosur nga lagja e trimave të Kumanovës drejt Preshevës. A i thotë se si janë duke lobuar që kufiri të hapet, ndërsa autoritetet lokale të Komunës së Preshevës janë në gjendje ga dishmërije për të pritur dhe strehuar të zhvendosurit. Kryeministri Sërp Aleksandr Vucic nga nga tjetër, ka thirur për sot shërbimet e siguris në një mbledhje koordinative. Kjeveria e Serbis po për cilë me vëmendje situatën në Macedoni. Kryeministri Ministri Sërb, Aleksandr Vucic, ka deklaruar se disa familje sërbe dhe 397 shqiptar kam braktisur Kumanovën dhe janë njësur drejtë Serbis. Një numër i mati shqiptarve me vetura dhe 12 autobus që të gjithë me targa të Kumanovës, dje pas dite kanë kaluar kufirin me Serbin në vend kalimin kufitar në Tabanocë për shkak numri të numrit të madh të qytetarëve të cilët lëvizin nga Kumanova drejt Serbisë, edhe kryetari i Preshevës Ragmi Mustafa ka thirrur mbledhje të jashtëzakonshme të shtabeve për situata emergjente. Në ndërko, edhe Kosova e ka rritur prezencën e policis në kufirin me Macedonin, kurse institucionet janë në koordinim të vazhdueshëm, tha ambasadori i Kosovës në shkup Ylber Hysa. Prezenca e policis është rritur në të gjithë pjesët e kufirit, është rritur edhe i policisë të trafikut, Kufiri është i hapur dhe nuk është shënuar numër i mathi makinave nga Macedonia që shkojnë në Kosovë, tha Hysa. A i tha se gjatë ditës e djeshme, presidentja Jahjaga ka qenë në vazhdimësi në koordinim me Krye Ministrin dhe Ministrin e Punve të Brendshme të Kosovës për shkak të situatës në Kumanov. Eurodeputetja Slovene Tanja Fajon është shprehur e shqetsuar për në e Kumanovës. Më vjen keqë për jetët e humbura dhe personat e plagosur dhe jam shumë e shqetsuar për shkak të situatës politike të tensionuar, ku partia në pushtet dhe opozita nuk mund të bisedojnë me gjuhën e mirë kuptimit dhe bashkëpunimit të fajon. Protestat e javës së kaluar treguan se sa të pakënachur janë qytetarën nga pushteti i tanishëm, por e gjithë kjo që pëndot në Kumanov është alarmuese. Me rëndësi është të ndërpritet dhuna të pengohet eskalimi i situatës, tha Tanja Fajon, eurodeputetja Slovene.